Presidenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Donald Trump, ka zhvilluar një takim në Michigan ku para mbështetësve të tij, më besnik, deklaroi me vetbesim se nuk keni parë asgjë akoma, duke sinjalizuar se mandati i tij i dytë do të sjellë ndryshime edhe më të mëdha për Amerikën. Në një fjalim të imbushur me premtime të forta, Trump theksoi disa nga ato që ai cilëson si sukseset e para të qeverisjes së tij në 100 ditët e para. Po japim fund makthit të inflacionit më të rënd në historinë tonë, po shporim marrëzinë e transgjinisë nga qeveria, po ndalojmë indoktrinimin e fëmijëve që ka çuar në plera miliarda dollar me abuzime dhe mashtrime, u shpreh ai duke sulmuar drejt për drejt politikat liberale dhe lëvizjet progresiste që kanë dominuar debatet sociale në SBA vitet e fundit. Një nga pikat kryesore të fjalimit të tij ishte situata në kufi, ku Trump deklaroi se emigracioni ilegal është në rënje dramatike. Numri i emigrantëve ilegal ka rënë me 99.99%. Kjo nuk është vetëm fjalë, janë të dhëna zyrtare nga administrata jonë për mbrojtjen e kufive, tha ai duke marrë duartrokitje të forta nga turma. Në vijim ai nënvizoi se misioni i tij kryesor mbetet ruajtja e ëndrrës amerikane dhe kthimi i madhështisë së vendit. Po e bëjmë Amerikën sërish madhështore dhe po e bëjmë shpejt, shtoi Trump duke ripërsëritur sloganin e tij të famshëm. Fjalimi i Trump në Michigan nuk ka kaluar pa reagime. Përfaqësues të komuniteteve LGBTQ+, organizatat për të drejtat e njerëzit dhe figura të opozitës politike kanë dënuar gjuhën e përdorur nga presidenti amerikan, duke quajtur atë përçarëse dhe nxitëse të urrëties.